Mirdita, mirdita. Mirdita, shoqë, kem tu dada Zulfi me nejt, pak e ka posë edhe një ziafet. Me falni, kjo është bashortja juaj? Nein, das ist meine Liebe, mein Schatz. Nashtoj franqyske, nashtoj zvicrojke. Zhëtëmë, në mu. Me falni, duat jo bëj një pytje. Qka me ndoni ju për 8 morsin, ditin ndërkomtarët e gruas? Qërë, t'kallëzëj dishka, këta fort nuk pijepshin edhe rënsi. Rënsi 8 morsit. Po? Këta ma shumë që ti shkurtit pijepshin rënsi mujit shkurt. Aha, do të thotë për shem Valentin, 14 shkurtit, apo? Që ati na libe tag. Pijepshin shumë majnë libe. Pijepshin shumë rënsishme, mujt shkurt. A që tu na o nryshe, mujt shkurt është mujt maqorave. Me fali, po, a do t'i dhuroni ndonjë lule të dashurës suaj për 8 mars? Këto nuk janë fort interesushme për lula, po dohet me ju që lula, une për shemëll atje në Zvicër e kam natillin, edhe me sfitës kam e kam karticën, po se thras këto, kur du me shku të kja une në banis, i qaj lula, kur os mund kjo në spital i qaj lula, a kështu të na pos njëherë në vjetë i jepin femnës lula, këtu ma shumë dojnë ledhatime, mi që muzika në për diskje. Do të që ju e jeni të dashuruar marrëzisht në njëri tjetrin, apo? Ashtu është, që të thamë edhe dishka, aj që se do femnën breshoq, mës t'i thot veti që jam patriot. Kom, kom. Ditën e mirë. Mirdita zënjush. Mirdita. Sot është festa ndërkomtare e gruas, 8 marsi. Po, po. Ju uroj 8 marsin se pari. Falem i njerës. Me fali si queni. Na që um latife, shkurt lotë më thrasin. Do t'jo bëj një pyti, a ju ka dhuru dikush lule për 8 mars? Lula? Ja, së më ka dhëru kërkosh edhe më dhëru hesh nuk e marë. Ja, ja. Po pse? Qysh pse? Asë përdi që janë bu mashet këtu të na, me bo, dikush më tha dha unë një lullë, e te e more, e hangre, e këqyn, veç qysh me të qunë kre vetë. Si është e mundun kjo? Po, po, se adi shka i ka bu vaki një këjshike së teme. A ti djanë? E ku pos një këjshike bukurushke, u e në keme që si taksi këmbja din, edhe 2-3 herë qaj papare, së 3-4 herë ja fshi u dhamët. Do të të murë? E ka fshi. Edhe një pytje i lutëm, ju a jeni e fejuar apo e dashuruar? Ja, jam ka në feju me me zidin, jam ka në Zvicër me visë se po më kalion. Pse ju lutëm, një bukurushe t'il? E, po... Hasëm sa dush, ka fol dikush keq, ka thot që ajo zde as buk me maru as kur gjo, zde heq. Po ju nuk keni nevojnë Zvicër me gatu atje? Qysh mërë nuk jena nevoj, pa ta gratë për që ta i morin atje me veti me gatu buk, se buka shtrejtë të honë shumë buk. Edhe, o, zidi, o, qëpar fem në kelon, po e nërshme, jam o t'i djollë, prejsë jam feju me zidin, mëj me t'i njenë gjisht aso frajera i kumpos. Unë nuk di se qka t'ju thëmë vetëm se ju dëshiroj pa që t'a gjeni një djallë tjetër. Moshkëll tjetër lajfa? Po, po. Moshkëll lajf? Jo, bre t'i djallë. Jo, jo, s'du. Lajf, jo. Po, si për më ndoni? Vesh në internet në gjithësha. Që moshkëll lajf? Një, lajf. Po, më falni, ju lu. Jo, jo.